Rasim Selmanaj në mbledhjen e asamblejës tha se nuk do të zbatojnë vendimin e gjykatës kushtetuese për 24 hektarët. Gjykata kushtetuese e publikoi të premten vendimin me cilin këtë pronë e konsideroi të manastirit të Deçanit. Unë nuk e zbatoj këtë vendim, nuk e pranoj. Jemi gatshëm u përball me sanksionet juridike. Jemi vetëdijshëm çfarë më thonë, më thonë ju në vendimin e gjykatës kushtetuese, por ja them këto edhe jam i gatshëm me bërë pasuje. Ai si në reagimin e djeshëm edhe sot theksoi se vendimi i gjykatës kushtetuese është indikuar politikisht nga ndërkombëtarët. Edhe po sipas tij, kjo gjykatë po zbaton vendimin të ish-pushtetit serb. Gjatë seancës së jashtëzakonshme, pati polemika mes asamblistëve të LDK-s dhe AK-s. Të parët fajsuan komunën për gabim në hapa, ndërsa të dytët thanë se koalicioni qendror po humb toka. Megjithatë, këshilltari i LDK-s Fatmir Kurmehaj tha se me çdo mjet demokratik do të kundërshtohet vendimi për 24 hektarët. Si lidhje demokratike e Kosovës, në çdo aktivitet, në çdo mënyrë, çka është demokratike dhe paqësore, ne jemi gatshëm, dalim protesta në forma ndryshme. Por, vendime gjyqësore. Në fund të mbledhjes, Asambleja e Deçanit me të gjitha votat për të asamblistëve të pranishëm, miratoi një deklaratë me 11 pika ku kundërshtohet vendimi i gjykatës kushtetuese. Në njërën nga pikat i kërkohet kadastrës në komunën e Deçanit dhe Agjencisë Kadastrale të Kosovës që të mos e zbatojë këtë vendim të gjykatës kushtetuese. Mbledhjen e jashtëzakonshme kryetari i Deçanit Rasim Selmanaj e paralajmëroi dje. Në përfundim kemi marrë me një asamble të jashtëzakonshme për shkak të situatës krijuar pas vendimit.